për diskutuar më shumë rreth asaj që është diskutuar në këtë panel, por në përgjithësi sa për këtë kësaj teme, edhe pse jemi mundu vazhdimisht me pas pjesë të emisionit, normalisht që nevoja vazhdo në tjetë e madhe, apo jo. Uh, si rezultoj këtë diskutim që e patët në Prizren? Uh, si që dinë shumë prej qytetarëve, ne si organizate kemi hapë një ekspozit, e cilë ka pas qëllimin e holokaustin dhe i komunitetit, sinti dhe romë. Uh, një nxarje e cila uh, nuk është u folë përgjësi të shoqëria, edhe qëlimi këti qësaj uh, uh, ekspozitës ka qenë me ngritë vëmendjen të shoqënia edhe me unjovë co so ma shumë holokausin dhe i, i këti mm -hmm. komuniteti. Uh, si pjesë e aktivitetëve të kësaj kso, ekspozites i kemi pasë dhe panelet të diskutimit. Kryesisht, uh, Së ekspozitas ka qenë në Prishtinë, ka qëndru gjatë tërmajt, më pas në qëshor, e kemi kalu në Prizrenë, që le ka qëndru gjatë tërë qëshorit, dhe që dhe që ka pas shumë vizitorë, që le ka pas shumë interesim, e që në fund të gjdo qytetit kur e kemi pas ekspoziten, ne e, e kemi organizua dhe një panel diskutimit. Qëllimi këtu në paneleve diskutimit kanë qenë që a, me u folë ma shumë për qëtu në gjarë. Dhe pjesë marësit paneleve kanë qenë njërës të organizatave të ndryshme, të shëqërive, shëqëria civile, ka pas mm -hmm. aktivista, ka pas studentat të ndryshme, A, qytetarë të rëndëm, cilë të ciltë kam pas interesim më unë joftë ma shumë për, për këtë nxarje, e që duke qenë pjesë e këti panelit, kanë marë informatat shumë ta. A, gjatë këti panelit fundit që kemi pas në Prizren, është folë për historinë dhe kulturën e komunitetit a, Sinti dhe Romë. Edhe kryesisht është folë për përfshirën e, e, e kulturës e komunitetit Roma Shkali dhe Egyptian në Kosovë, A, ku është përmend edhe holokausti edhe në gjarit të ndryshme historike të cilat a, të cilat kanë qenë në gjarit që a, kanë lonë histori a, a, të kë përgjësi të këshëshnia edhe kemi pas falës cilë të ka njoftë shumë mirë këtë a, në gjarje edhe është folë kryesisht për faktin se si së so shëshnia është njoftume mbi rasin e holokaustit. Edhe kryesisht nëse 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 bazohemi në ato statistika edhe në ato uh, në ato informata të cilat kemi arrit me i marë edhe nga hullumtime që i kemi bo, po një kosesh edhe duke i mbajt këto panelet, kemi anë përfundim që a, uh, historie e komunitetit të ramë është shumë pak e përfolur edhe mm. shumë pak e njoftur. Andaj në gjarit e tila të cilat i kemi realizu ne, e të cilat vazhdojmë me i realizu, kanë kan, kan me siel një rezultat që që me unë joftë ma shumë kjo histori edhe kjo, kjo kulturë. Pikërës, sepse ju vetë të thatë si një ndatë në ashtën, sepse ka pas shumë persona që ka në dhe e kam pa po vizitën, po nga anë atjetër në përgjësi, nëse bëjmë një logaritje, jo nuk është se ka shumë një hëri dhe më pas nuk ka ndoshta shumë më bështetin dhe e këtyre komuniteteve. Ku për ngecë? Janë personat cilët janë të interesu me arme pa po një ekspozitë, ekspozite, cila ka normalisht një mesaj dhe një histori pasaj, po që nuk duan nështë atë të vazhdojnë atë historinë e vedisimit, atë rjedhen e vetë. Po, uh, pikrisht uh, e vërteta është aty që ne, uh, ne si shoqërim përgjithsi, uh, në qoftë që e vizitojmë një njarit të tilë, uh, e vizitojmë dhe e lojmë aty ku, uh, ku ka mm qenë. Dhe nuk, e, nuk vazhdojmë që ne me e njoftua dhe shoqenin tjetër edhe kjo ka, ka, ka sijl uh, rezultat që uh, nëse flasim për holokausin, ose nëse flasim për nëgjarit të tila historike, shumicën e rasteve nuk jemi njohurit mjaftushme, edhe kjo si shkas... Këta duhet dim, qështë farë njohurisht nga mungojnë, nuk i kemi, nuk i dim. Uh, Kryesisht, kur flasim për holokausin, ne njohim si holokausti, qëli ka ndohën daj uh, komunitetit hebrej, e që ka qenë një numër jashtë zakoni shumë i madhë, mirë po edhe nëse bazohemi të komuniteti Sinti dhe Rom, a, ka pas edhe shumë viktima edhe të komunitetit Sinti dhe Rom, që i bjen dikujnë 500.000 persona kanë vdek, janë masa kru gjatë kësaj periodës kohore, edhe nësi shëqni, ndoshta a, gjëa me vogël që kishmi mujtë me bo, nda i këtune viktima, është i njohim ata, në fakto i njohim gjarin që ju ka ndodha atënë edhe, edhe këtë qëllimi i ekspozitave të ndryshme të tila e janë e kanë, e kanë këtë ide që me arë në përfundim që një pies e madhe shasnijës mund një oftu. Nëse flasim për qëtë ekspozit, kjo ekspozit përveç se është prezentu këtu tekne në Kosovë, ajo është prezentu, po si në tërë Evropën, edhe duke vazhduar ka Balkani përëndimor, ka ardhe dhe në Kosovë, e që për hirë të parë është të prezentu një ekspozit e tilë, e cila e kishtë e pasër qëlimin që, që me ngritë vëmendje. Normalisht, në i qatë hapjeve kemi, kemi pas pjesmarit niveleve të larta, për shkak në qoftë që ne dojmë që me unjoftë uh, historia, uh, ne kemi pas tëftuar njerës cilë të janë uh, në qeverisje të këti vendit. Mm -hmm. E kemi pas kërë kemi pas ambasador të ndryshëm, kemi pas ministra, zëvendës ministra, deputet, uh, e që uh, qëllimi ka qenë që duke filluar nga ata me ardri të kënjohja. Sa pa e luajnë ata rolin e vetë? zakonisht dhe politikanë ndoshta e minë pësu që kanë shumë fjallë, po veprat nuk janë ashtë të mëdha dhe janë të mangta në krasi me ato shka ata deklarojnë. Si kënë i vrejtë uh, ju në këtë trasë dhe gjitha këto komunitete, uh, sa kanë dimuar uh, uh, ata që janë në qeverisje, në gjithë përfshirën e tyre, në përgjithsinë e Kosovë? Po, pikrisht, uh, uh, normalisht, uh, kjo mbetit gjithmonë në diçka që... Ka gjithmonë vend për përmërsime. Normalisht, ka vend për, për përmërsime, po një kosisht nuk është që kemi vrej ndo, ndo një aktivitet caktum në lidhje mm -hmm. me këtë nxarje. Mirë po, normalisht, së pari ka qenë ideja që me ngritë vëmendjen, më pas ne do të, të aktivizohemi që me unjoftë holokauste edhe me ufolë në në kuvent të Republikës o Kosovës edhe me, u bo, me, u bo, me bu diçka që përgjithsi duke filluar nga institucionet më të larta me unjofta dhe dheri dhe të këshoshnia. Përshka këse ideja e pjesmarjes e nivellit lartë ka qenë që shëqnia në momentin kërë e shojnë që një, një person a, që vedesis, a, Uh, është duke marë pjesë në një aktivitet të tjilë, do të ngrisë për mendjen edhe të, mm -hmm. të shëshni janë përgjësi që me vizitu një, një ekspozit ose një aktivitet të tjilë. Mm -hmm. uh, një kësishtë, nëse këthejemi të këpaneli i diskutimit cilin e kemi pasur dje, uh, është folë edhe për përfshirën e historisë në tekstet shkollore historisë, kulturës, së komunitetëve, roma shkali dhe egyptian, e cila, cila mungën në shumicën për i tekste e shkollore. Normalisht, Përmenden këto komunitetë, por shumë pak, e që ideja ka qenë me u diskutu kjo në gjo, kjo qështje, edhe me ungritë vëmendja edhe në këtë drejtim, përshka këse ka historitë ndryshme, ka Uh, ka kulturat të ndrysh uh, me cilat janë të pasuruar këto komunitete, e që ne besojmë plëtsisht që do të, të më njoftu, mm -hmm. uh, ose me u njoft të kështësnia, uh, duke u bazu nga shkollimi i hershëm. Ka pasë dhe djena panel antarë të qeverisës të kabinetëve ndryshmë edhe cili ka qenë komenti të tyre, sepë këtë përfshirës uh historisë të komuniteteve në për libra shkollor? Uh, kemi pas njerë cilë të janë aktiv kryesisht në këtë drejtim, uh -huh. uh, kemi pas uh, gazetarë, kemi pas antropologët cilë të kanë punun që drejtim, kemi pas uh, mësues, e që uh, ideja ka qenë në uh, përgjësi uh, ata si shëqni civile, ata si aktivista, me folë për këndjarje edhe me u transmitu dikën që njerëzit me po. Po kërësisht të fëtum kemi pas njerë cilë kanë qenë kanë qenë pjesë e komunave, pjesë e pjesë e qeverisjeve të ndryshme. Vlenë të teksoa që gjatë hapjes kërë e kemi pas në, a, në Prizren, e kemi pas edhe ambus personin apo avokatin e popullit, i, i cili ka pas një huri, a, për që di prej shoqëris në përgjithsi, avokat i popullit ka pas një të shumë të lidhje me këtë nxarje edhe propozimi ti ka qenë që a, ne të kemi një ekspozit të tjil e cila ka me qëndru vazhdimisht në një vend të saktuar, ku qytetarët ka me pas mundësin me vizitu gjithdoherë. Edhe edhe po besojmë që është një ideja është zakonqme edhe po besojmë që do të kemi një ekspozitë të tjë. Sa mund të realizot kjo? E thamë që ekspozita ka fillu që nga muaj e maj, ka qenë fillëmish në kërët qytet, në Prishtinë, më pas ka ullëtuar për në Prizren, është plane që të ullëtoj në për komunatë ndërshme në mënyrë që të jetë sa më pranë uh, qytetarve? Uh, Ideja e këti projektit ka qenë që ekspozita më prezentu fillëmish në Prishtinë, më pas në Prizren. Mm -hmm. Pas Prizrenit ajo do të vazhdojnë në Tiran, e do të vazhdojnë më pas në Podgoricë, mm -hmm. do të shkojnë më tutje. A... Um, kjo ekspozit ësht, është pronë e, e Gjermanëve, është pronë e një organizatës Central Council for German Centre in Roma, cilët janë duke tentu që me prezentu në kritë Evropën. Edhe në këtë rast, si që përmendëll më hirët, është në Balkanin përëndimor, është unë gritë vëmendja të këshësënia. Mm -hmm. Shumë aktivist janë duke aktivizu në këtë drejtim që me unë njoftë kënë gjarje, edhe po besojmë që jemi duke arritur të qëllimi. Me qenë se ka të bëj me ndërkomtarit, paka shumë me, me Evropën edhe me vendet që e kanë si edhe ekspozitën në Kosovë, qëfar që përshqipje le Kosova të këta, sa përket kësaj teme? gjithë përfshirës e komuniteteve që janë pakic e, në këtë rasë ato që pojë përmendim. Uh, mundemi uh, shumë uh, lirë shumë të themi që Kosova uh, është duke më përmbushu shumë kriterë, se i përket gjithë uh, përfshirje, uh, se i përket njohjës e komuniteteve dhe të drejtave të tyre. Të të Normalisht, uh, në shumicën prej vendeve të jashtë me nuk e kanë këtë drejtë, edhe është diçka që duhet vlerësuar shumë. Edhe po besojmë plotësisht që uh, sa i përket çësoj çështjes jemi në shembull, Mirë po, gjithmonë ka vend për të punuar më shumë, dhe gjithmonë uh, ne si shëshni civile jemi ata cilë cil të reagojmë për nxarje të ndryshme, për diskriminime, apo qëfar do qoftë. Kështu që uh, nuk mundim me thonë që jemi perfekt, por uh, mm -hmm. gjithësi kemi shumë... Nuk që ndronë kënqë. Po, kemi shumë për pasë. Mm -hmm. Nërku, paneli është në dje dhe paka shumë po vjenë në fund të aktiviteteve, sa përket këtë ekspozitës edhe e, gjithë këti projekti, por a do të ketë ide të tjera, panelet të tjera diskutimi, apo si si do të tjetë në përgjësi vera në këtë rrasë? Uh, paneli ka qenë uh, me një farforme për mbyllje e kritë ekspozitës cil, cilin e kemi pasë. Do më thonë që dy mujë jemi duke uh, duke u marrë me një ekspozit tjilë, jemi tu marrë me aktivitetit të tjilë, uh, kemi sjellë shumë nëzënë, shumë student, kemi ngritë shumë vëmendje. Ja edhe dje ka qenë data e fundit e kësaj, e këti aktiviteti. Po normalisht, ne jemë vazhdimisht, jemi duke punuar në këtë drejtim që më njovë të historia, më njovë në gjarjet të ndryshme, edhe realizojmë në shumicën e rastrëve dhe panele diskutimit ku flitet për diskriminimin, për antigipsizmin flitet për shkollimin edhe për mundësit më të mira për me u shkollu edhe kërësisht pjesmarje kemi të qytetarve fillimisht që me uh, që me unjovët me nxarje të ndryshme edhe më me që në datë aktiv një këtë drejtim edhe, edhe me ardhe të rezultat. Me ndoni që keni e keni bashkëpunimin e qëtarve dhe ka të shmërin e tyre për qenë uh, me ju në këtë projekt? Po, në shumicën prej raseve, krita ta që i kemi ftu, krita ta me cilë kemi dashë në nuk kanë qenë shumë bashkëpunus. Duke fillu nga institucionet, e dirit e këtëtetarët, dirit e këtë studentet, e nëzënësit, a uh, kanë qenë gjithë gatshëm me njohë një histori tjilë, përshka këse uh, nuk e kanë njohë në deri më tani, ka qenë një risi e cila e cila uh, është bo me një farforme, si do mësë në Prishtinë, ka qenë ciloj trendi. Ata që vishin e ekspozit, ka qenë një, një ambient jashtë zakonëshëm edhe gjithë bëjshin fotografi të ndryshme, si. edhe kjo, kjo ka qenë edhe krit idea. A, mm -hmm. Dikush e viziton ekspoziten, e poston dikojnë, edhe të tjerët, të tjerëve ju në gjallët interesimi që me vizitu një ekspozit tjilë, përshka këse në gjallët edhe kuriositeti, se mm -hmm. gjithë këta njerëzit janë të interesu me njoftë, me pa po një ekspozit tjilë, edhe kështu ka qenë edhe kitë. Sa është kitë një nëndësishëm kamis... në këtë rase edhe mbështetja e efektin dërkomtarë, si në në e kësa organizate e cila është siel nga jashtë, ka shumë projekte të tila edhe sa indimojnë Kosovës, si shteti vogël. Po, ne si organizatë kryesisht, ne jemi ata cilë punojme, kryesisht me ndërkomtarët, edhe uhum. edhe kritë projekte të cilat i realizojmë, kritë ide të ndryshme të cilat i sjelim, janë janë edhe si shkasi tyre, ose si rezultat kërësështi i tyre. Përshka këse qëlimi tyre është që me posë barazisë o ma shumë, që me posë uh, uh, me, me përhopë këtë uh, barazinë uh, në përgjithsi, edhe, edhe përfshirën e gruas, edhe edhe uh, aktivitetet të ndryshme të cilat të cilat sjellin kryesisht rezultate. Ne si organizat uh, ndajmë shumë programe të ndryshme, a uh, um kryesisht punoj në programin e edukimit, ku qëllimi jonë është që sa më shumë me i edukoj uh, të rit e komuniteteve romashkali dhe egjiptian por e, fokusin e, në shumicën për rraste e kemi edhe të vajzat, përshka këse shumicën rraste e komplektisi shkollore, kongjarje të ndryshme të cilat, të cilat e shkuputin të shkollimin e tëre, e që ne aktivizohemi që me e, so ma shumë ato me pas motiv, e, so ma shumë ju jo api mundësi me bursat ndryshme, ndihmojme, dhe shka do qoftë, që ato me ardhe të përfundimi një shkollimit. Normalisht, kemi programe tjera të ndryshme, si që përmenda anti e kemi banimin, uh, kemi programe të cilat kryesisht qëlimin e kanë edhe fokusin e kanë të komunitetet, e që janë të sielë rezultatit shumë të vazhdimisht. Na vjenë shumë mirë. Denis, ka ndërëj shumë që ishëm në edhe që nësohet gjitha këto detaje, sa përket panelit, ekspozitës, por edhe aktiviteteve në vazhdim. Shëtë këtë në cifë, e dhe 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 dhe